Administro Parat ishte ky slogani me të cilin nisi sot java e paras. Tashmë tradit Banka e Shqipërisë çeli seri në aktiviteteve me një ceremoni në ambientet e muzeut të bankës, ku të pranishëm ishte guvernatori Gent Seko, ministri arsimit Evis Kushi, kryetari shoqatës së bankave Bledar Shella, drejtues të institucioneve financiare në vend, nxënës dhe mësues. Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me shoqatën e bankave dhe Ministrinë e Arsimit si shumë institucione të tjera në mbar globin organizojnë aktivitete të larmishme për t'i përfshirë fëmijët dhe të rinjt duke u mësuar si të kujdesen për parat, si të kursejnë, si të mendojnë financiarisht dhe të vendosin bazat për të ardhmen e tyre nëpërmjet kulturës financiare. Edukimi financiar ju shërben të rive në radhë të parë për të gjykuar sa më mirë për organizimin e financave të tyre, për kursimet, për investimet dhe për të përgatitur më mirë për jetën e tyre në të ardhmen. Edukimi financiar gjithashtu do të shërbente edhe shtresave tjera të popullsisë për të pasur një vendimarrje sa më të mirë për investimet dhe kursimet e tyre. Është vlerësuar edhe nga partnerët ndërkombëtar që marrëdhënia me bankat dhe një përfshirje më e mirë financiare do të zbuste edhe pabarazinë ekonomike midis shtresave të popullsisë. Sikur se thash, Banka e Shqipërisë ka punuar për ndërtimin e strategjisë kombëtare të edukimit dhe përfshirjes financiare, një strategji e cila do të harmonizojë dhe koordinojë punën e gjithë institucioneve të përfshira për të rritur nivelin e përfshirjes financiare të popullsisë. Ne e kemi organizuar çdo vit këtë aktivitet, por unë mendoj që këtë vit, sidomos pas krizave që kemi kaluar, edukimi financiar, menaxhimi i parave, menaxhimi i buxheteve bëhet gjithnjë më i rëndësishëm. Kemi kaluar kriza të ndryshme, nga njëra anë tërmeti, pandemia, por edhe inflacioni i luftës në Ukrainë sigurisht e bëjnë shumë të rëndësishme edukimin financiar jo vetëm tek profesionistët, tek institucionet, por tek e gjithë shoqëria, tek të gjithë individët. Në ceremoni u shpërndan edhe çmime për punimet më të mira të realizuara nga nxënësit e shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme. Java e paras është një fest mbarbotërore e paras, e cila ka për qëllim ndërgjegjësimin e brezit të ri për të qenë qytetar të ardhshëm, të përgjegjshëm dhe të aftë për të marrë vendime financiare të mirë menduara.